Këtë vlerësim që më jep komuniteti Lirxhan, për shkak të 4 vjetëve punë intensive që ne kemi bërë dhe kemi dhënë mesazhe të drejtë për drejta se ne dim punojmë, dim të respektojmë njerëzit, dim të gjejmë mënyrën se si të zgjidhim problemet e komunitetit. Ne do të japim Lezhës atë energji që Lezha nuk e ka mendu kur dhe në 4 vjeshtën që vjenë, ne do bëjmë 5 vjeshtë më shumë punë, se sa kemi bërë, sepse gjithka e kemi gati, projekti kemi gati, jemi më të pjekur, jemi më të zotë, jemi më të frymzuar, edhe vetë ky rezultat na frymzon realisht, na bën që të ndjehemi më të përgjeshëm dhe më të kujdesshëm për të realizuar objektivat që ne kemi shfaqë gjatë fushatës. Për këtë arsye, Lezha nuk mund të pranojë që në këtë bashkëtesë spektakolare mes komuniteteve ndryshme që kanë ardhur ndër vite këtu, mund të hyjë dikush dhe të ndërtojë pastaj fitoren e vet. Kjo është e pafalshme.